po. Po. Ky është lajmi mirë. Ky është lajmi mirë, po e mbajti dert hënën kur dviklosi. Se s'diet kush. Vetëm një sekondë. Nganjëherë kur i kap Zoja Maliqi, kur i kap në telefon, janë më të hapur. Shovim kur i bie telefoni mbas emisionit. Megjithëse kam shumë besim ke Klosi. Nga telefonet e kalendarit, vetëm një vetëm një fjalë të lutem. Ta jap fjalën menjëherë. Ki parasysh vetëm një gjë, ka një segment për të arritur këtë telefonata e Klosit. Ka një leje të dhënë për atë hidrocentral në 2013-ën. Dhe për të arritur ke telefoni i Klosit që po anullohet ajo leje. Le të themi, kush e ka dhënë për çfarë dhënë kush dhënë. Po fal pra, siç ka rrjedhur uji, rrjedh edhe kujtesa dhe arresa jon. Por ama duhet ta theksojmë. U dha një leje kriminale. Po, për shkak të marrëzisë son totale, për shkak të raportit ton, uleni pak të poshtër që kemi me paran dhe me babzin, dhe tani janë të gjitha gjasat që ajo të anullohet. Jo, nëse ndodh kështu, dhe... ky është një lajm i mirë. Nëse ndodh kështu, një nga ato rekomandimet e BE-s, atje në përreshta lexohet. Breçi ka thënë, po të kesh ca para në një çantë në Shqipëri me çfarë duash. Është kështu breç. Zoja Maliqi. Jetojmë në konkretisht cilat janë pikat kryesore më përsi. Ne ka ai që i merr lekët, po po, ai i merr, ai është në rregull. Dhe të flasësh konkretisht. Konkretisht po. Do të thotë që të mos lexosh vetëm disa paragraf zoti Fevziu të strategjisë. Lexo ata paragrafët që të të pesh. Do të thotë të lexosh të gjithë strategjinë. Ti lexosh gërmën, ti lexosh frymën, ti lexosh perspektivën dhe vizionin që një dokument strategjik ka. Dhe më vjen keq që ky emision ka nisur me këto paragraf, kur neve po flasim për të ardhmen në Shqipërisë Bashkimin Evropian, që nuk i dedikohen posaçërisë Shqipërisë. Jo, pra, unë thash gjithë janë paragraf, po mori një orë gjysmë debat. Janë paragraf. Ose Paloka tha që këto paragraf kur i lexon duket sikur janë për Shqipërinë. Besoj edhe zonja Gjoshe që më duket ato janë. Neve Shqipërinë nuk e kemi fushë me janë për Shqipërinë. Jo, janë për po. Qartë. Shqipërisë. Ta mbaroj. Po. Shqipëria nuk është fushë me lule, ka probleme, po ashtu janë edhe vendet e tjera të rajonit, madje janë dhe ato që janë front runners, që janë ato më të suksesshmit në këtë rrugë. Ne të futemi ke vetja. Po të futemi tek vetja dhe më lejoni të citoj se raporti thotë, Shqipëria ka bërë progres thelbësor.